Kandidati për kryetar komunet të Gostivarit nga radhët e bashkimin demokratik për integrim Nevzat Bejta sot e filloi fushatën zgjedhore nga qendra e qytetit të Gostivarit. Ai theksoi se në kuadër të programit 2017-2021 parashihet që Gostivari të ketë një qendër moderne dhe europiane. Sot dhe ligjërisht e fillojmë aktivitetin tonë para zgjedhor dhe na kemi dalur nga qendra e qytetit prej këtu. Do të fillojmë na të realizojmë gjithë programin të cilën na do të prezentojmë para zgjedhore për para qytetarëve të Gostivarit 2017-2021. Edhe një prej projekteve kryesore edhe grandioze është edhe rregullimi i qendrës së qytetit të Gostivarit dhe besoj se kjo qendër do jetë qendra më e bukur në region edhe më gjerë. Bejta në këto zgjedhje garon me moton për Gostivarin që duam, ndërsa motoja e Bashkimit Demokratik për Integrim është bashk për komunën që duam.